Ronaldo, si mund të arrinë, mund të bëhen yje. Nuk shuhet vetëm për stoicizmin, po edhe për disiplinën që është një nga letarët më disiplinuar, që i ka bërë përshtypje edhe letarëve të mëdhej që ka pasur në ekip. Për shembull tek Juventus, si mund të mendojmë që Chiellini apo Bonucci nuk janë disiplinuar, mirë pa ato shumë disiplinuar dhe i bëte përshtypje disiplina Ronaldos. Ronaldo është një ndër futbollistët e mi të preferuar. Cili? Ronaldo. Ronaldo. Prej historisë së tij. Dhe prandaj e pëlqej më shumë. Në qofse, do dilje për një çaj mbas dite, ishe në ishe këtu te bloku, ishe Ronaldo dhe ishe Messi, me këtë e pje çajin? Me Ronaldo, normal. Ronaldo, pse dohet pje çaj me Ronaldo? Sepse kishe qatë mësoje? Po, mendoj se po. Edhe Messi ka historinë e dhimë shumë. Ka qenë shumë i smurë. Se kam gjuar atë. Ka qenë shumë i smurë. Messi mos ta njohësh që është Messi, duket si faturim. Por do mblini ta kush do të na bëj ato tani. Po. Ikë. Kishte historia e vras kur shkoi për darkë me disa futbollistë të tjerë të shtëpia Ronaldos, edhe pas darkës shkuam më ngrën bukta në një nga këto fast food-e se aty haje ushqim shumë të zgjedhur me përmbajtje bari. Kishte tani për djalin e vet. Nuk jam dakord, është? Për shpenzime. Sepse ka shpenzime të mëdha. Nuk jam dakord se pi mos bëjmë reklam, pije nga këto. Nga 5 milion javë vjen vetëm berberi aty se çfarë është. Super bo. Ne kemi parë se kemi super bo. Nuk jam dakord se ha. Po Spanja Portugali afër. Jam dakord me lekët e jetë. Po lekët do japi se s'bën ai tani djalë. Edhe bukuresha që thoshte nuk e dia do ta përballoj dot në një të ardhmë të afërt. Po pra, po ka vetë te Reali tani, ha? Djali. Nuk e di pse ti Ronaldo. Po. Besoj që do të thënë ka lëvizta di ku se ç'bëjnë me testime prap. Aktualisht është pjesë real, por është në Arabi Saudite. Tani jemi te kjo tema, edhe Ancelotti fituan finalen kundër Atletico Madrid, finalen e parë. A tha që të gjithë futbollistat në avion, sapo ul avioni, por sisin ku do bëshin partin, si do festoshin, ndërkohë që Ronaldo tha mori mjekun personal dhe tha ma bëj gati vaskën e rikuperimit, se kanë to vaskat e teknologjisë sot me akull, dhe më thënë që të rekuperon të muskaturën. Dhe më thënë, kjo për është ajo, manjakëria e ti. Êshtë manjak në këtë disiplinë. Mi se këtë Europian ishte dështim, le them kështu. Shiko, tani dështim, po. Jo, ma, duhet të bëj një pyetje. Jemi mësuar që ta shohim gjithmonë tjetër protagonist. Duhet. Shiko, të bëj një pyetje.